Po tash në këto kohë që po flasim fillimi i pandemisë ka qenë një sfidë në përmbushjen e detyrave sa i përket furnizimit me materiale mbrojtëse, por tani më jemi kemi furnizim stabil nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, furnizohemi rregullisht dhe sa i përket masave mbrojtëse jemi të furnizuar në nivel të kënaqshëm. Shpresojmë që në kohët e ardhshme të vazhdoj ky trend. Pra që mos t'i kemi këto mungesa, pasi që po sfidohemi edhe nga problemet tjera dhe nuk të ishte e mirësorë dhe të kemi edhe mungesa dhe saj përket materialit në brendës.